Thumbon ashpër Borën dhe Donaldin dhe I del në mbrojtje Trixës. Mos vallë si Indi Loci po kërkon vëmendje? Një super vëmendje të madhe ka marrë takimi Bora Donaldi dhe sigurisht ajo ndodhi tek stilisti I mirë njohur Valdrin Sahiti. Mirëpo së fundmi konkurrentja Indi Loci ka bërë një reagim në rrjetin e saj social në Instagram duke thumbuar dyshen Bora Donald. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Cindy u ndal dhe tek bullizmi që ju bë Trixës duke shkruar. E bët gocën e shkret horr përpara të gjithëve, vetëm sepse u dashurua me pastërtinë dhe sinqeritetin më të madh dhe rapre dy lojtarëve më të mëdhenj. Madje ajo I konsideroi Donaldin dhe Borën si dy aktorë. Sa shpejt qirre fytyrat e vërteta të njerëzve, po më vjen shumë çudi për ne si popull, sa të çuditshëm që jemi. E bët vajzën e shkret horr përpara të gjithëve sepse u dashurua me pastërtinë dhe sinqeritetin më të madh. Dhe rapre dy lojtarëve më të mëdhenj, ndërsa dy të tjerët I nxorrët shenjtor viktimat e shekullit, sulmuat, bullizuat, trajtuat si djaj, atë dhe familjen e saj, për dy aktorë që ju pëlqyen aq shumë. A ju pëlqejnë fytyrat e vërteta të aktorëve? Hajde popull, dele e shkoni prapa dhe mbështesni këta që ju gënjejnë. Njerëzit fake si brenda dhe jashtë se gjithë jetën këtë kanë bërë. Mos nxjerrni kot mbleft tani e mos u pendoni, këto janë figurat që ju doni, këto janë njerëzit që ju pëlqejnë. Mos u ankoni as në Eurovision, as për politikan, as për figurat publike, gënjeshtrat. Meritoni si popull se këto vlerësoni, ka thënë Cindy ndër të tjera. Thank you.